të tillë shembuj, qoftë për pastrimin, qoftë për të tjera fusha, ne kemi kudo në gjithë Shqipërinë, deri në bashki të vogla, të cilat kanë mundësira të kufizuara, po për shkak të drejtimit këmbgulës dhe për shkak të punës sistematike, janë shembuj, shembuj pozitiv. Që nga shembulli i Cërrikut, që është një bashki me halle të mëdha të trashëguara, që është një bashki me një pozicion ekonomik dhe social shumë të vështirë, që është një bashki që për shkak të pozicionit gjeografik që ka në qarkun e Elbasanit, ka qenë gjithmonë si e lënë bazdore, dhe leadershipi i kryetarit bashkisë ka bërë diferencë. Kryetari i ri bashkisë. Ndërkohë që kemi bashkinë e Beçit, që kryetari nuk është më i ri, është veteran, por vazhdon të jetë një bashki shëmbullore. Pra, ngopja, apo mbi ngopja me pushtetin, është e atyre që harrojnë se kush i ka quar atje dhe pse i ka quar atje. Nuk është e lidhur me sa herë njerëzit ju kanë besuar, se normalisht sa më shumë njerëzit besojnë, aq më shumë duhet gjesh forca që të motivohesh për të bërë ende më mirë dhe ende më shumë. Dhe kjo ndodh në Belç. Kjo ndodh në Belç. Dhe flas për dy bashki në qarkun e Elbasanit, të cilat nuk janë bashki që kanë pasur në një avantazh, kanë qenë të dizavantazhuara, dhe janë të dizavantazhuara për shkak edhe të faktit se nivelin e fuqisë së pjesëmarrjes së taksapaguesve lokal në buxhetet e tyre e kanë shumë modest. E kanë shumë modest. Ndërkohë që kemi bashki si Vlora, që ka pasur një vëmendje të veçantë me të drejtë nga qeveria, por që ka i kryetar bashkie i cili fle gjumë. Vlora, që me gjitha të potencial që ka dhe me gjitha të mbështetje që ka, nuk duhet ta diskutonte të qenit xixh në mëngjes, ndrek, ndark. Minimalisht, xixh.